Thuaj, Xhaxhi Ramadan ke? Ka erdhur Eftimika bre? Si qroshe ti, goca babës? S'ke di në bre Xhaxhi Ramadan ke? E ti s'ke përgjigje, ky mos ka vënë kufje bre. Ku ja pe kufjet me kushërike se na tmerrove? Apo këte i fshi syzet njëherë? Ramadano! Ramadan! Ramadan dan dan! Ua, ça ka ky me kushërike? U, i gjeta! Ramadano! A mi Zogjina! Ti nga qyteti bukur Patosit! Am 20 vjet! Ku 20 ti bre, bëre 21, pse thua 20 prapë? Mbylle, mbylle me kushërike në qitë derë të kam thënë, mos më ndërprit kur bëj monologun. Bre mirë. Pastaj, ku e tregon femra moshën me Lekur është mi si puna ime për shembull. Po mirë, kur ishe 20 ti ce tregonje? Leri këto tani kushërike po si të kthim Ramadani se s'po përgjigjet. I gjeta! Ramadano! Të ka ardhur qeri! Xhaxhi Ramadan ke. Kemi erdhur të marrim prapë shpinë tënde me qera neve. Se na pëlqen shumë shpia tënde. E ke si hotel me 7 yje e ke. Mbylle me kushërike, mbylle, mbylle po të them. Po sikur të kthehet e thotë, ku e ke provuar hotelin me 7 yje? Ç'do t'i thuash ti për shembull? E unë do t'i them që isha me të shpisë në Sarandë për pushime. Se ku të vajti mendja ty me? Mm, nuk vajti në asnjë vend, po le të shi si të them Ramadani kushërike. Ramadano, nuk reagon mi. Ça t'i bëjmë? Ramadano. Uhu! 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 Na bre na, ti ce do thonë, pastaj ka marrë Ramadani edhe majmun në shpi pastaj. Unë majmun, ha? I fshive syzet me kushërike? E, i fshiva, po ky nuk është Xhaxhi Ramadanka. U? Jo. S'është ky Ramadani, ha? Jo. Nuk është ky Ramadani, E bre jo, të thashë. Nuk ja shikon rubineti se kanë majtë kokës me? Moj, po ka Ramadan pa bluzën e Tiranës, he, fol tashi, he, fol. Uuuu, më ndihmove kushërike. Ramadano, ke braktisur Tiranën, e? Ke braktisur. E ka braktisur Tiranën, Do ketë erdhur me Ramadani. Skënderbeun, se ne jemi kampiona. Ah, e tradhtoi Tiranën, Ramadani, e tradhtoi. I, e la Tiranën, me Skënderbeun, me Skënderbeun. Pi, reagovi, kushërirka, bravo. Lëvizi, kushërike, lëvizi. Na mytën, budallejt na mytën. Moj, kushërike, foli ky apo më veshët mua? Unë s'pashë gjë, bre. O zeri nuk shikohet, moj, dëgjohet. Ramadano, e braktise Tiranën. A? Mbaj e E le. braktise. Asir! Tra... Tradhtoka mu Tiranën teme! Mua në 70 me më dhonë zoti pas më caktovi Tiranës, nuk i du! Trego këtë! Po bluzën, pse s'e ke veshur, bre? E, po, nuk e ka bluzë me kushërike, jo, e ka mish. Ramadano, kush ta ropi mishin? E, kush ta ropi? Kush na i ka rrjep mishin neve, ja bon gjithë që murin vendime për Tiranën, se me ardhë në Tiranë me bo mitingje, qërë si bon kësaj Tirane, s'thona gjone, në stadium na dënoj neve, e ne me na rrjep mishin punë e modhe, i kena kockat bardh e blu prap, mu e vesh, kur në këto. Ke të drejtë, ke Kom shumë të drejt, drejtë. e, jam e pas, kom drejt në shti. Ke shumë të drejtë, Ramadano, ke shumë të drejtë. Po ç'e punë këto për shembull? E, Ne duam shtëpi me qera. po, Po mu shpinë e pëlqen duam. më në punë se do shpi me qera ti, ha? Aj, shnet, hecni ka barku javës. Barku javës? Ku ti thonë barku javës me kushërirkë? Është e diel sot për shembull? Po, është. E, E. barku javës i thonë të hënën këta tiransit. Po mos më thuj mu Tirans, po thuj Tirans, kaq po të them. Tirans! O Tirans! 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 O Tirans! Tirans! O Tirans! Tirans! I kush dukni mësoni Tiranë që në esë në masë. O, u!